Ujërat e zeza pushtojnë hyrjet para palateve, janë të shumë të palatet në Tiranë para të cilave është vështirë të kalosh. Pusetat e blokuara bojnë që ujërat e zeza të dalin bisi përfaqe dhe të zonë një pjesë mirë të oborrit para palateve, por përveç se blokojnë kalimin e banorve, ujërat e zeza ndikojnë shumë dhe në shëndetin e tyre. Janë me 10 sëmundje të cilat mund të provokohen nga mikropet e ujërave të zeza. Banorët e këtij pallati thonë se nuk mund t'i hapin dritaret qoftë dhe për një moment, pasi era rënd dëgjohet gjatë gjithë ditës. Por më të rrezikuarit janë fëmijët të cilët pjesën më të madhe të kohës e kalojnë pikërisht pranë këtyre ujërave. Ka me muaje vite që vuajm kështu thon banorët që jetojnë pranë kundërmimit të këtyre ujërave. Ndërmarrja komunales nuk ka dënyuar të shkojë qoftë edhe një herë të rregulloj këto puseta. Mungesa e fondeve apo e makinerive për ndërmarrjet tona komunale njihen, por për të pastruar është bllokuar një puset dash më shumë një puset para dritarëve të qytetarëve nuk duhet shumë. Mjafton të bësh mirë punën tënde, kështu dhe ata që banojnë pranë liçeneve të ujrave të zeza do të ndjehen më pak të rrezikuar.